Ishte planifikuar që në shkollën profesionale Zenel Hajdini të bëhet edhe një mural në motën arti ynë të i kalën kufizimet, projekt ky organizatës Hendikos në bashkëpunim me Mural Fest. Por punimet në atë shkollë qenë të pamundura për shkak se nuk i lejoi udhëheqësi atij institucione. Antika Veseli, përfituese e projektit, ka thënë se janë detyruar ta zhvendosin muralin tek objekti i komunës, ndërsa tregoi se ndjehen të dëshpruar pas pengesës që është bërë gjatë procesit të punës. Projekti ka qenë i Hendikosit në bashkëpunim me Mural Festin. Mural Festi ka konkurs të brendshëm. Skicat që janë përzgjedh janë dërguar te ekipa e Hendikosit. Me pëlqimin edhe votat e stafit Hendikosit është përzgjedh skica ime. Realisht planifikimet, përgatitjet kanë qenë për më bë te muri i shkollës bujqësisë. Kemi pas leje dhe gjithçka ka qenë rregull, përveç se drejtori nuk ka leju. Jemi detyru me endru murin, me fillu punimet me një muri tjetër. Drejt nuk ka për me marrë një vendim, sepse lejet kanë qenë prej drejtorisë së arsimit edhe urbanizmit. Gjë që na veç është duf me fillu punën, mirë po jemi ndonë dëshpërun prej reagimeve ti edhe mos lejimin për pikturimin e muralit. Të e ditë edhe me qëfar temi kemi të bëj. Tema ka qenë ortuin të kalon kufizimet, ka qenë pikrish tem për personat me aftësit kufizune, gjë që neve na duhet sa ma shumë me pas thirje edhe aktivitet e rreth këtyve tema për me qenë matë vedeshëm qytetarët. Me një veprim t'il, nuk e di, jemi shumë dëshrune si artist mas pari për shkoqe që artyn nuk po në ndalot, po besoj që është ofendim edhe ndaj qytetarëve dhe personave të Hendikosit. Ndërsa drejtori i shkollës Zenel Hajdini ka thënë se përfaqësuesit e Mural Fest nuk kanë prezantuar asnjë leje dokument që t'ju lejoj punimet. Sipas Abdullah Imerit, kërkesa e tyre ka qenë vetëm verbalisht. Nuk ka pas kurfarë leje asnjë njeri, nuk ka treguar ndaj leje që ka të shkruar. Ata mishka nërë kanë himra e nga me kam janë. Ata i në kina lenë, po ja, në kina lenë gojareshtë. Jo, me shkrim s'ka kur që. Ne ka në për drejtorinë së arsimit i kina. Që zakonisht s'po ku bërë na kina një komunikim me zvete. Po, tek ma vohën. Masi nuk kemi leju, për pa u drejtu, institucionalisht kja punë, ata kanë shku në drejtorit të arsimit. Në drejtorit të, më parë, të urbanizmit. Tritoria urbanizmi në ka kontaktu neve. Thotë, kemi një polë që shtë asë të kërku leje. Ma vojnë nga kërku leje këta. E, thamë, që drejtar, problemi është që dhjet hierarkia. Për me polë leje në këto, ti, kur barët, dhëtë me pas përqimin e polës ku ka më bojnë që aja. Pa e marë përqimin e polës, unë se vi që shjepë, dikush tjetër leje, që këtë probleme këna të na edhe me ndërtimet, se pa më përqimit banërëve të së mështë me marë në ndërtimet për Skype, thash, ata, më të bëjnë kërkesin, se s'kanë bëjnë zërtarështë. Të bëjnë kërkesin, në shqirtojmë kërkesin, nëse, ku t'ja opi përqimit na, ju mërë në me leje, e lëshën leje. Lidhur me këtë qështje, përfaqësues të Hendikos nuk kanë pranuar të prononcohen.